Përshëndetje Graria. Për darkë do bëjmë fasule. Unë i bëj kështu, e. Fasule, një qep, një karot, hedhim ujë. Unë kam nga këto tenxheret Deliman, ma ka blerë vjehrra, ma ka bërë dhuratë kur ishte gjallë. Në fillim e kam mbajtur një vit se nuk dija ta përdorja. Pastaj ma ka shpjeguar një shoqja ime që është nga Berati, që i quajnë Lola. Ia kishte blerë asaj te e jemja dhe ma shpjegoi dhe mësoi djali. Unë akoma s'di ta ndez. Tani do t'i thërras djalit që ta ndezi edhe ta vërë në punë. Kjo është tenxherja, është super, i zien ato fasulet, nuk krijon as avull, as erë në shtëpi asnjë gjë. Dhe qepa me karotë mbetet siç janë, pastaj në darkë do t'i përgatis. Kalofshi bukur!